Bugjeti për vitin 2020 është real dhe seriosisht është i orientuar drejt nevojave të qytetarëve, theksoj Ministria e Financeve Nina Angelovska gjatë ekspozes së propozim bugjetit për vitin në arshëm. Ajo tha se për këtë shkak motoja e këti bugjeti është investojmë në kapitalin njërzor. Në propozim bugjetin e viti 2020 kemi ndarë 154 miliard denar për shëndetsi, arsim dhe mbrojtje sociale për shkak se duan mjekë dhe kuadri mëj mirë mjekësor të jetë në shëndetsim publike dëshirojmë gjeneratat e ardhshme cilësore dhe edhim se për këtë është para kusht arsimi cilësor për gjdo fëmi. Dëshirojmë të kujdesemi për të gjithë gjeneratat, prej më të rinjëve, dherit të më të vjetrit, të mosket, fëmi, jashtë sistemit për kujdes. Budgetin nuk është zhvillimor dhe është parazjedor, kështu e vlerësuan deputetet e opozitarës vëmërot dhe pëmëne. Liliana Kuzmanovska tha se farë nuk bët fjalë se a i paracet investim në kapitalin njerëzor, por se me këtë budget vetëm do të rriten borgjët e shtetit. Unë është... A që e keni si titull për bugjetin, se është investim në kapitalin njerëzor, mendoj se që në filime keni gabim për shkak se që në komision thash që të investojt në kapitalin njerëzor, do të thot arsi mëj mirë investim në shkendës, në dituri, nërsa ky bugjet nuk është i titill. Projektimi arkës shtetore për vitin e ardhëshëm është 3,9 miliard euro, të janë planifikuar në 3 presje 6 miljard euro, nërsa të dalat në 3 presje 9. Investimet kapital janë planifikuar në nivel prej 23 presje 6 miljard denar, rritje ekonomike parashiet të jetë 3 presje 8%, nërsa inflacionit të mbetet në nivel të ullur prej një presje 7%. Debate për propozim bugjetin mund të zjasë mësë shumë të 10 ditë,